Ka është epilepsia? Epilepsia mund konsiderohet si një smundje, është një smundje e trurit, e sistemit nervor qendror, përkatësisht e trurit, e cila karakterizohet me një aktivitet të pakontroluar elektrik, që zhvillohet në pjesë caktuar të trunit, dhe e cila në kuptimin praktik ose të jashtëm objektiv manifestohet me një varg ndryshimesh. Ndryshimi kryesor në atë rast ka të bëjë me çrregullimin e vetdijes, përkatësisht me humbjen e vetdijes dhe me disa manifestime trupore, që zakonisht një ide të përgjithshme e popullatës është se në atë rast personi është i pakomunikueshëm, mund të bie në tokë, mund të lëndohet dhe në trupin e tij kemi një shtangim të përgjithshëm trupor në formë të gërçeve ose në formë të dridhjeve, të gjymtyrve, të shtangimit të nufullës, të jargëzimit të tepruar në gojë, të shkumimit nga goja, të humbjes së kontrollit të urinës apo të nevojës së madhe, me fiksim të syve në një pikë të caktuar, me rrotullim të sforcum të kokës në një drejtim, dhe i cili paraqet një tablo shumë dramatike, sidomos shumë rrëqese, sidomos për atë i cili nuk është i sprovuar me një ngjarje të tillë. Por kjo nuk është vetëm forma e vetme me cilën manifestohet një sulm epileptik. Sulme kemi edhe të ashtuquajturat të pjesëshme, me që rast, vetëm një pjesë e caktuar e trurit manifeston këtë anomali të pakontrolluar, këtë hiperekscitabilitet ose hiperprodhim të energjisë elektrike, dhe në atë rast vetëm në atë pjesë të caktuar të trupit i cili kontrollohet nga pjesa e caktuar e trurit vjen drejt manifestimi i këtyre simptomave. Pra shpesh në njërën anë të trupit, në njërën gjymtyr ose në gjymtyr të anës së djathtë apo të majtë kemi shtangje, koqitje ose dridhje të pakontrolluara, me që rast pacienti mund të jetë i vetdijshëm. Prandaj këto quhen sulme të ashtuquajtura parciale apo sulme të generalizuara. Pra me një fjalë përmbledhëse, epilepsia nuk kupton një smundje e cila manifestohet si pasoj e dëmtimit të trurit dhe në atë pjesë të dëmtuar të trurit vjen drejt tek shprehja e një hiperaktiviteti elektrik i cili është i nuk mund të kufizohet vetvetiu nga truri dhe kësaj del jashtë kontrollit. A dihen shkaktarët e kësaj smundje? Për të shprehur atër më sakt, kur themi dëmtim të trurit, nuk ekziston, pra nuk do të thotë që në secilin rast, kur e bëjmë një fotografim të trurit, do gjejmë medojmos një pjesë të dëmtuar. Epilepsia në shumicën e rasteve nuk ka ose nuk manifeston një dëmtim struktural të trurit, por këtu vjen deri te një çrregullim funksional, nëse mund ta thuajmë ashtu. Pra një çrregullim funksional ku kontakti në mes prej një qelize në qelizën tjetër, i cili realizohet në dy mënyra, qoftë me rrymë elektrike ose qoftë me mbartje të disa substancave ku njëra qelizë liron tjetra e pranon, dhe nuk mund të krijohet një kufizim i aktivitetit ndër qelizor. Rastet kur kemi dëmtim trunor të cilat manifestohen me sulme epileptike janë më të rralla. Fjala bie, për shembull, në qoftë se kemi një tumor në tru, nëse kemi një gjakderdhje në tru, nëse kemi infarkt në tru, nëse kemi qelb në tru, dhe të cilat mund të detektohen në rezonancën ose në tomografinë kompjuterike të trurit të këtij personi, atëherë këto mund të jenë potencialisht edhe arsyet që shkaktojnë një sulm epileptik. Prandaj këtu është çështje diagnostike relativisht e lehtë sepse konstatojmë shkakun edhe pasoja veç shihet në kuptimin e sulmit epileptik. Mirpo në pjesën më të madhe të pacientëve ne kemi sulme epileptike të përkohshme, pra të tilla, sepse këto nuk janë pra sulmi epileptik nuk është një sulm që zgjat vazhdimisht, por është një sulm që manifestohet brenda 1-2-3 minutave dhe shkakton një çrregullim të përkohshëm të vetdijes të ai person. Dhe në shumicën e këtyre personave në incizimet e tyre të trurit ne nuk gjejmë ndonjë dëmtim struktural. As në momentin e ndodhjes së sulmit epileptik nuk mund të konstatojmë ndonjë dëmtim trunor. Prandaj në shumicën e rasteve arsyeja e vërtet e sulmit epileptik nuk mund të përcaktohet ose shkaku ose dëmi në tru nuk mund të konstatohet, por sulmi konsiderohet si i tillë sepse kemi manifestime të tilla të përkohshme të çrregullimit të vetjes ose të shtangjeve të ndryshme trupore tek ai person. A është epilepsia sëmundje gjenetike dhe a mund të fitohet ajo gjatë jetës?
Pra, epilepsia zakonisht e përkuvizojm gjendjen në të cilën ne nuk mund të gjejmë një arsye sekondare dhe personi kohë pas kohë e pëson sulme epileptike, atëherë këtë konsiderojmë si një sëmundje epilepsi. Tash gjithmonë më shumë jemi dëshmitar të zhvillimeve në fushën gjenetike dhe kemi shumë defekte gjenetike të cilat predisponojnë shfaqjen e sulmeve epileptike dhe të epilepsisë të ai person. Jemi në gjendjet që ti gjejmë një grup në një përqindje shumë të vogël momentalisht defekte gjenetike. Mirë po sigurisht me masovizimin e testeve gjenetike dhe me masovizimin e dijes atëherë në të ardhmen, sigurisht që në pjesën shumë të madhe dërmuese të këtyre njerëzve do ta dimë defektin gjenetik i cili qëndron pas. Mirë po, pacientët e tjerë të cilët kanë ose dëmtime strukturale në tru, ose çrregullime të tjera metabolike në organizëm, dhe të cilët pësojnë sulme epileptike, atëre këta i konsiderojmë epileptik, me po këtu ekziston termi epilepsi sekondare, ose sulme epileptike sekondare, do të thotë sekondare nga diçka tjetër. Për shembull, njerëzit me diabet, ose edhe pa diabet, të cilët kanë nivel të shumë të ulët të sheqerit në gjak, potencialisht mund të pësojnë sulme epileptik. Kjo nuk do të thotë që ky person tash është vuan nga epilepsia, por ky person vuan nga diabeti. Dhe ne duhet ta rregullojmë nivelin e sheqerit të tij në gjak në mënyrë të mirë, në mënyrë që ai mos të ketë sulme epileptike. Ose një person që vuan nga pamjaftueshmëria e veshkave, ka nivel të lartë të kreatininës në gjak. Kjo potencialisht mund të shkaktojë një sulm epileptik. Prandaj në këtë rast, këtë njeri ne nuk e konsiderojmë automatikisht si epileptik, ose nuk fillojmë terapi antiepileptike, por e zgjidhim problemin me veshka të cilën e ka përfundi. Ose çrregullimet elektrolitëve, po i përmendi këto raste më të shpeshta, do të thonë niveli i ulët i kalciumit, niveli i ulët i magnezit në gjak, janë potencialisht shkaktarë të sulmit epileptik, prandaj edhe këtu duhet ta trajtojmë shkakun në mënyrë që ky person të mos pësoj sulme epileptike. Pra kjo vlen për një grup të caktuar të njerëzve, ose fjala bie në qoftë se kemi një person që në moshën 50 ose 55 vjeçare fillon të ketë sulme epileptike, atëherë ne me dojmë mos të ai person kërkojmë një imazheri trunit, dhe në imazheri trunit në qoftë se zbulojmë një tumor në kokë, atëherë rastin e referojmë të neurokirurgu për operacion ose të onkologu për radioterapi. Këto trajtime pastaj ndoshta potencialisht e pamundsojnë sulmin epileptik në të ardhmen. Pra këto janë disa raste ku gjithmonë kërkojmë pra gjithë të çdo lloj personi i cili ka sulme epileptike, qëllimi është që të gjejmë eventualisht ndonjë shkaktar tjetër i cili ka mund të shkaktojë atë sulme epileptik. Në qoftë se gjejmë atëre trajtimi është i shkakut, por në qoftë se nuk gjejmë diçka të tillë dhe nuk gjejmë në shumicën e rasteve, sidomos të fëmijë dhe të moshat e reja kur zakonisht kemi fillimin e epilepsive pra primore, atëherë e trajtojmë epilepsinë si një smundje me bane përkatëse. Cilat janë shenjat paralajmëruese? Tash, manifestimi i smundjes epilepsisë mund të jetë në çdo moshë të fëmijërisë, pra mund të jetë prej momentit të lindjes e deri në moshat e adoleshencës. Prandaj nuk ka një moshë tipike për se kur mund të vrejë. Prindërit duhet të jenë të kujdesshëm për disa manifestime të cilat mund shërbejnë të ta si flamojt kuq që fëmija të diagnostikohet matutje nga pediatri ose neurologu pediatr ose neurologu që merret me trajtimin e fëmijëve. Do thot, i përmenda këto shtangje trupore të cilat janë shumë të dukshme, pra se cili prind, se cila edukatore, se cila kujdestare e fëmijëve, se cila gjysh do tjetë në gjenje që ti vrej ato, pra ndërprerja shkutje e vedijes, shtangjet e trupit, nximjet në ftyr, mos frymëmarrja për një kohë të caktuar, dhe më thonë, këto janë ndryshimet që cilat janë shumë lehtë të vrejqme nga ana e një prindi, pra ndaj në qofë se vrejt diçka e tila, atërem me dojë mos duhet të kërkohet ndihma e pediatrit në këtë drejtim. Pastaj tek fëmijët, sidomos të moshave të vogla, 3, 5, 7 vjeçare, janë edhe disa manifestime epileptike të ashtu quajtura si absence. Absence do të thot nga frangjishtja ose nga anglishtja mungesë. Do të thot kemi të bëjmë me një manifestim kur fëmija është duke kryer një aktivitet, është duke luajtur me lodra të themi dhe për një moment bllokohet në atë veprim që është duke bërë dhe mas 10 ose 15 sekundash i rikthehet aktivitetit. Pra është sikur ta shikoni një film edhe ta ndërprerni videon me pauzë edhe mas 10 sekundave ta shtypni play-in edhe filmi vazhdon aty ku ka mbetë.
dhe fëmija është normalisht në atë moshë dhe nuk mund të shprehet, por shpeshherë këto e vren mësuesja ose e vren prindi, edhe këto e manifeston ku shkon te mjeku në kuptimin që fëmija po ndali dhe për 10-15 sekonda nuk është fare i reagueshëm, shikon zbras në një pikë të caktuar, nuk jep kurfar përgjigje, kurfar reagimi dhe pastaj sikur ta shkrepni me gishtë vazhdon prej atij momenti që ta bëj aktivitetin në cilin ka qenë duke bër. Dhe te moshat pak më të rritura fëmijërore, do më thonë diku mas 12-13 deri në 16-17 vjeçore, pra moshën e adoleshencës, pubertetit, atëre karakteristike janë edhe disa lëvizje të shpejta, të pakontrollueme të trupit në formë të cilat i quajmë mioklonii. Do më thonë këto janë lëvizje të befasishme, nëse mund ta imitoj është kthimi për një hershëm i gjumëtyrve ose i trupit, që shpesh në ndodhë gjatë futjes në gjumë, gjatë fazave të hershme të gjumit, por këto janë manifestime epileptike sepse shfaqen zakonisht mëngjeseve, zakonisht gjatë zimit të hershëm, pas gjumit të pamjaftushëm në sasi, dhe po ashtu edhe këto mund të duken të pavreqme derisa të mos shfaqet një sulm i generalizum që e përmenda me humbje të vedijes dhe me shtangime trupore, pra një sulm ma dramatik që bie në sy. Prandaj, nëse vrehen këto detajet vogla të fëmijët, atëre këto duhet të jenë indikator se mund kemi të bëjmë potencialisht me një epilepsi e cila duhet të diagnostikohet dhe trajtohet eventualisht. Si bëhet diagnostikimi? Elementi kryesor për diagnostikimin e një epilepsie është elektroencefalografia ose EEG-ja shkurtimisht. Ky është një test i cili është shumë i ngjashëm me EKG-n e zemrës. Vetëm se ato elektroda që vendosen në gjoks për të incizuar aktivitetin elektrik të zemrës vendosen në kokë, pra në formë të një kapele dhe janë disa elektroda dhe pastaj ato lidhen me aparat dhe ne në aparat i incizojmë valë të trurit. Pikrisht kjo është metoda ma e ndihshme dhe metoda kryesore për detektimin e epilepsisë, sepse në tru përpiqemi të gjejmë, të shohim valë tipike të cilat manifestojnë një aktivitet elektrik. Dhe po që se gjejmë valë të tila, ndryshimet të tila në aktivitetin elektrik të trurit, atëre diagnoza e epilepsisë është e sigurt. Shpesher, kemi nevoj që të bëjmë edhe tomografi apo rezonancë magnetike trurit, zakonisht rezonancë magnetike trurit, në qofë se dyshojmë se në një pjesë të caktuar të trurit, të fëmija përkac, se të i riu përkac, ekziston dyshimi që ka ndo një keqëformim, ndo një qërebullim të renditjes që lizave në korën e trurit, ndo një pjesë të trurit i cila nuk është e zhvilluar se duhet. Mirë po shpesher në moshat e hershme, në moshën e fëmijërisë edhe një EEG mjafton për detektimin e epilepsisë. Duhet pasur parasysh që shpesh në EEG nuk i shohim me dojë mos se cilën herë ndryshime epileptike të një pacient me epilepsi, sepse ne një EEG mund të bëjmë në këtë qast, por në këtë qast nuk kemi sulm epileptik të personi përkac. Dhe nuk është të thënë që çdo pacient me epilepsi gjithmonë në EEG të ketë valë epileptike. Prandaj, elementi më i rëndësishëm është sulmi epileptik. Prap këtu nuk jemi shumë herë ne, do më thonë, nuk ndodhë ky sulm para mjekut, por ndodhë në shtëpi. Prandaj shpesher kërkojmë ndihmën e familjarëve me video incizime, ose ndihmën e familjarëve me pyetje të shumta që ju drejtojmë atyre në mënyrë që ta përshkruajnë qastin e ndodhjes së atij sulmi. Prandaj në qoftë se sidomos kemi përsëritje të këtyre sulmeve epileptike, dhe në qoftë se këto janë tipike, nga ajo që ka dëgjojmë ose që ka shohim ndonjëherë në video incizime janë tipike për një sulm epileptik, përkundër faktit që në EEG nuk gjejmë ndryshime tipike epileptike, ne bazohemi në atë se çka shohim te pacienti dhe diagnostikimin e epilepsisë e bëjmë edhe në bazë të dhënave që i marrim nga dëshmitar dhe e trajtojmë si të tillë. Sepse nuk mund të presim në qoftë se sidomos sulmet janë përsërituna dhe sulmet janë të shpeshta, nuk mund të presim që sidomos vazhdimisht në EEG të shohim ndryshime, nga se ato nuk mund t'i shohim ndoshta kurrë. Për këtë arsye dhe trajtimin e bazojmë në përjetimin e atij momenti, në përshkrimin e atij momenti dhe në qoftë se jemi ta quaj kështu me fat në thojza, sepse nuk është me fat që ta shohim sulmin epileptik të pacientit, por nëse i kemi mundësi që ta shohim direkt aty për aty, atëre ajo do të jetë informata kryesore për neve që na bën të dyshojmë për epilepsi. Trajtimi i epilepsisë është në radhë të parë me barna.
Burnout ekzistoi në treg me dekada të tëra dhe vazhdimisht është një fush në cilën se cilën vit shtohet numri i barnave të cilat i kemi në dispozicion. Kështu që trajtimi primar i epilepsis është me ilaqe, me barne. Barnat, zakonisht shumica e smundjeve, shumica e epilepsive janë të trajtushme me ilaqe dhe të kontrolushme, pra nuk po e përdori shprejhjen të shërushme, sepse barnat nuk e shërojnë epilepsin, tash është fakt që një numër i epilepsive me kalimin e viteve dhe me rritjen e fëmijës edhe nuk paraqiten në moshtë rritur dhe barnat i ndërprim. Mirë po, një pjesë e konsiderueshme e tyre, e madhe e tyre, ka nevojë për trajtim medikamentos të përhershëm. Dhe shumica e këtyre epilepsive fatmirësisht qoftë edhe me një ilaç dhe me dozë relativisht të ulët ose optimale ose mesatare janë të kontrollueshme, pra nuk ka sulme. Por kemi edhe një numër të madh pacientave që kanë nevojë për kombinim të barnave dhe kemi pacientë që marrin 2-3 donjer edhe 4 barna antiepileptike. Atëherë këta pacientë të cilët i quajmë epileptik rezistent ndaj barna, atëre shohim edhe mundësitë e trajtimit kirurgjik të tyre. Fatkeqësisht në vendin tonë nuk kemi qendër që e kryen intervenimet epileptike në tru, dhe shpeshherë kemi nevojë që këta pacientë t'i referojmë në qendra jashtë Kosovës në mënyrë që të bëhet përpunimi i matejm i këtyre pacientëve, sepse nuk mjafton vetëm një EEG e thjeshtë 20 minutëshe për ta konfirmu nëse pacienti është për kirurgji, por na nevojitën në EEG-t më të gjata, më të detajuara, video EEG-t, EEG-t intratekale ose me vendusit elektrodave në kurën e trurit direkt, në mënyrë që të zbulohet fokusi i sakt i burimit të sulmit epileptik. Dhe nëse zbulohet ky fokus, atër ky pacient mund të jetë një kandidat potencial për kirurgji. Kjo nuk të mos shërbej mesazh për pacientët që vuajnë nga epilepsia se të gjithë automatikisht janë kualifikohen për kirurgji, por vetëm një përqindje shumë e vogël, më shtatë deri në 10% e njerëzve që vuajnë nga epilepsia mund të jenë kandidat potencial për intervenim kirurgjik. Sa i përket sigurimit banave, banat e ekzistojnë në Kosovë, banat të cilat i përdorim në praktikën tonë përditshme janë relativisht të lira, dhe momentalisht edhe me përditësimin e listës esenciale të barnave të bërrishtas nga Ministria e Shëndetësisë, një numër i tyre janë edhe në listën esenciale. Por këtu mbetet ende problemi listës esenciale nga se ato janë barnat që sigurohen vetëm në institucione shëndetësore për pacientë të hospitalizuar. Sigurisht çështja e sigurimeve shëndetësore që pritet të zgjidhet në të ardhmen do ta adresojë edhe çështjen e rimbursimit të barnave ambulantor, sepse mbi 95% e pacientëve epileptik janë në përshtëpitë tyre janë ambulantor. Kështu që natyrisht edhe kjo është diçka tjetër që gjatë trajtimit të këtyre pacientëve duhet të marrim parasysh nivelin e tyre ekonomik dhe mundësinë e tyre për të siguruar ato. Çka mundet me nxit një sulm epileptik? Gjithmonë pacientëve që kanë epilepsi u japim disa këshilla për që të shmangen disa faktorëve nxitës të sulmeve epileptike. Do thot këta njerëz mas pari duhet të barnat i marrin rregullisht. Kapërcimi edhe një doze të vetme mund të shkaktojë një sulm epileptik. Duhet të ruhen nga temperatura dhe infeksionet. Duhet të ruhen nga çfarëdo çrregullimi tjetër metabolik në organizmin e tyre. Për shembull, nëse janë diabet, të kenë kujdes për nivelin e sheqerit. Pacientëve u sugjerojmë që të flen, që të bëjnë gjumin cilësor dhe sasior të mjaftueshëm. Pra 7-8-9 orë të gjumit rregullt. Pacientëve u sugjerojmë që të mos mbeten të uritur, do më thonë të konsumojnë shpesh dhe ushqime dhe të konsumojnë lëngje gjatë ditës. Po ashtu një grupi pacientëve janë të ndishëm ndaj dritës, prandaj këtyre pacientëve u sugjerojmë që të shmangim burimeve të dritës që vinë nga një fokus i vetëm. Për shembull, të mos shikojnë televizor në shtëpi në dhomë terrë, të mos ekspozohen monitorit të kompjuterit në dhomë terrë. Dhe madje në disa prej emisioneve të shmangin, emisione sidomos që
spektaklit televizive, të temi që inkorporojnë ndryshim të dritave në mënyrë alternative, në më thonë që kanë shkëlqim ose gjera dhe tila. Prandaj, këtu janë disa mosa të përgjithshme të cilat i rekomandojmë këtyre njerëzve që të mos që të shmangen në mënyrë që të mos provokohet një sulm epileptik. Si duhet të veprojmë kur një person me epilepsi përjeton sulm epileptik? Gjëja kryesore që duhet pasur parasysh gjatë ofrimit të ndihmës është që ta shmangim lëndimin e pacientit dhe të mos e lëndojmë me atë. Faktikisht sulmi epileptik është vetë izolues, do më thonë zgjatë 1 minutë, 2 minuta. Dhe gjatë ati 1 minutë ose 2 minutëshe, ne nuk do t'jemi në gjendje që t'i ofrojmë kurfar ilaçe për me ndalë sulmin. Vetëm në qovë se pacienti është në spital, vetëm në qovë se ka një kanil të vendusur në venë, ne mund ta marrim një diazepam dhe t'i japim me shpejtësinë sa për ta ndalë sulmin. Por, nëse qëllojmë në rrugës, në shpe, në çfarëdo ambiente, atëherë elementi kryesor është që pacientin ta sigurojmë që t'jetë i vendosur në një vend të butë, pra ta shtrim në një vend, ta kthejmë në pozitë anash, të sigurohemi që gjuha nuk i ka bloku rrugët e frymëmarrjes, pra të sigurohemi ta nxjerrim gjuhën, të sigurohemi që nuk e ka kafshu buzën ose gjuhën, pra të sigurohemi që ta fusim diçka në mes të dhomëve që ai nuk do ta thyej atë. Të mos, për shkak se thash që zakonisht vjen deri te shtangja e durrëve dhe e këmbëve, të mos tentojmë që t'i kapim duart ose kraht ose këmbët e tij dhe ta vendosim në një pozitë të detyruar, sepse tkurja shtangja është aq e fuqishme sa që mund ta thyejm krahun apo këmbën e personit. Pra faktikisht është që ta sigurojmë atë ABC-n e ndihmës së parë që nuk kupton në radh të parë sigurimin e rrugëve të frymëmarrjes. Sepse çfarë do të qoftë që ndodh ai sulm epileptik brenda 1 minuti ose 2 minutash maksimum do të ndërpritet dhe pastaj pas ndërprerjes së sulmit ta bartim deri te institucioni më i afërt shëndetësor në mënyrë që ta parandalojmë një sulm tjetër ose t'jepen ndihmë përkatëse mjekësore. Cila është këshilla juaj? Duhet të kuptohet dhe të pranohet që është një sulmje kronike, që nuk ka zhdukje, ose nuk ka ndonjë fuqi shëruese momentalisht që e largon ose eliminon këtë smundjen, dhe duhet një bashkëpunim shumë i ngushtë mes pacientit, familjarëve të tij dhe mjekut. Barnet duhet të merren me rregull, sepse normalisht që sulmet e shpeshta epileptike kanë me qenë zhgënjyse për pacientin dhe familjarin, dhe shpeshherë gjetja e terapisë optimale, kombinimit të mirë të barnave, ka me qenë një proces i mundimshëm. Prandaj, nëse pranohet fakti që është një gjendje shërut, një gjendje kronike, një gjendje e cila ka nevojë për një terapi afatgjatë, shumë vjeçare, ndoshta të përhershme, ka me qenë informata kryesore të cilën ata duhet ta kenë parasysh dhe bashkëpunimin në hartimin e planit terapeutik për atë person do të jetë elementi kryesor.